Skandal, Melisës i publikohet një video e pakëndshme. Melisa ka qenë në qendër të vëmendjes për veshjet dhe zhveshjet e saj. Rikujtojmë se në klipin e parë, në një moment, i doli çdo gjë sheshit. Por s'ka mbaruar këtu. Së fundmi, po qarkullon një video në rrjet, teksa Melisa është sulmuar nga një qen dhe i kanë dalë të pasmet. Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndoshta Melisa ka qenë duke luajtur me qenin, por nuk ka patur veshjen e duhur për këtë gjë. Thank you.